Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku jemi së bashku në takimin tonë të përditshëm mesazhi Ungjilli të ditës. Jemi në datën 12 janar dhe kisha ortodokse na afrojnë të lexojmë nga Ungjilli sipas Johanit, kapitulli 10, vargu 39 deri në vargun 42. Ne do përqendrohemi vetëm në dy vargjet e fundit, 41 dhe 42, ku na thuhet: "Dhe shubeta erdhën tek ai dhe thoshin se Johani nuk bëri asnjë çudi, por gjithsa tha Johani për këtë ishin të vërteta dhe atje shumë veta i besuan atij." Shumë veta erdhën tek Krishti dhe thonin këto fjalë se Johani nuk bëri asnjë çudi, por gjithsa tha Johani për këtë ishin të vërteta. Shën Johan parencë të pakëzor u caktua nga Zoti Perëndi dhe urdhrua që të ishte parërendsi i Krishtit. Pra ai të lajmëronte për ardhin e Krishtit dhe ne dim që ai shkoi në lugin e Jordanit dhe thoshte njerëzve se po afrohet Mesia, po afrohet Krishti, shpëtimtari. Ai tregoi që unë nuk jam i denjë të zgjidh lidhset e sandaleve. Unë ju pagëzoj me ujë, kurse ai Krishti do ju pagëzoj me ujë dhe me Shpirt të Shenjtë. Madje, ne dim që ai pagëzoi dhe Krishtin, prandaj quhet dhe Johan Parencë dhe pagëzor dhe dëshmoi për Krishtin si apostulli i parë i Krishtit, ja qingji i Perëndisë që shlyen mëkatet e botës. Përveç sa i tha të vërtetën për Krishtin, ai tha të vërtetën dhe për moralin, për porositë e Perëndisë, ndaj gjithë njerëzve dhe ndaj pushtetarëve, në mënyrë të veçantë ndaj Herod Antipas, një mbret gjaksor. Shën Johan Parencë dhe pagëzoi e akuzoi atë publikisht për incest, sepse ai bashkëndonte me gruan e vllajt të tij. Për këtë, ai u burgos dhe u martirizua me prerje koke. Zoti Krisht për Johan Parencë dhe pagëzor thotë që ai është njeriu më i madh që ka lindur nga barku i gruas. Pra është profeti më i madh, apostulli më i madh dhe shenjtori më i madh. Dhe kisha në ortodokse e nderon në mënyrë të veçantë. Por pse? Ai nuk bëri asnjë çudi dhe mrekulli siç kishin bërë dhe profetët e tjerë. Por Shën Johan Parencë dhe pagëzor vlerësohet nga Zoti sepse ai tha të vërtetën për Krishtin. Dhe e tregoi Krishtin ashtu siç ishte dhe po ashtu foli të vërtetën në lidhje me moralin. Prandaj, të dashur më Krishtin, edhe neve sipas shembullit të Shën Johan Parencë dhe pagëzor duhet që t'i shërbejmë Perëndisë. Dhe jemi thirrë të gjithë si klerik e laik t'i shërbejmë Perëndisë. Dhe nuk duhet mendojmë se ky shërbim i Perëndisë duhet patjetër shoqërohet me shenja dhe me mrekulli, pra me shërime, me ngjallje të ndegur ose me diçka të mbinatyrshme në jetën tonë. Jo, ajo që çfarë kërkon Perëndia tek ne është ajo çfarë bëri Shën Johan Parencë dhe pagëzori, të themi të vërtetën. Të vërtetën për besimin në Krishtin, për doktrinën e kishës sonë ortodokse, të vërtetën për moralin, me vepra dhe me fjalë. Kjo është dëshmia më e madhe që ne mund të bëjmë sot në një shoqëri e cila është poseduar nga gënjeshtra, me mashtrues të mashtruar, dhe ky është shërbimi më i madh që ne mund të bëjmë sot, të themi të vërtetën. Të vërtetën si thash në lidhje me besimin, por dhe të vërtetën në lidhje me moralin. Dhe këtë nuk duhet ta themi thjesht vetëm te njerëzit tan të afër, por të çdo njeri, madje edhe tek pushtetarët, ashtu siç e tha Shën Johan Parencë dhe pagëzor. Dhe të thuash të vërtetën patjetër që ka kosto, ashtu siç kishte kosto edhe në jetën e Shën Johan Parencë dhe pagëzor. Po kjo është madhështia e vërtet përpara Perëndisë. Prandaj të dashur më Krishtin, duke pasur si shembull Shën Johan Parencë dhe pagëzor, edhe ne të jemi të vërtetë e ta themi të vërtetën me fjalë dhe me vepra, për para kujto, sepse ky është shërbimi më i madh që i bëjmë Zotit, Isu Krishtit, të vërtetit, dhe ky është nderimi më i madh që ne mund të kemi ashtu siç e ka me merit Shën Johan Parencë dhe pagëzor që tha çdo të vërtet për Krishtin dhe për moralin. Mendoj që këtu ta mbyllim dhe takimin ton përditshëm për t'u takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.